çfarë është arritur në krijimin e shtetit pavarur të Kosovës. Jo vetëm në ditën e 17 shkurtit, po për te, për zotin Thaçi. Unë konsideroj që populli i Kosovës i ka kaluar me shumë mençuri kontra diktat e ti të brendshme. Njëra për kontraditave më të mëdha që e kemi pas si popull, ka pas filluar sidomos në vitet 96 dhe 97. Pra paknaqësia me lidhjen demokratike të Kosovës, zhvillimi i koncepteve alternative, se si duhet të shkojmë për para, pra është pas kritikuar në këto vite koncepti, po pra, pas Dejtonit dhe sepse u po që lëvizja paqësore është e pamundshme, të vazhdojnë atë mënyrë. Kishte edhe eksponent që me këmkullësime ndonin që ajo është rruga e vetme, dhe kishte një tjetër le të themi orientim, i cili e kërkonte që pa e i kap armët në dorë populli, pa mobilizim masiv, nuk mund të çlirohet Kosova dhe nuk mund as të tjerët të na ndihmojnë. Dhe këtu ishte një përplasje e koncepteve. Mirë, po unë konsideroj që të dy taborët që i kanë përfaqësuar këto dy doktrina kanë gjetur me shumë mençuri që të mos shkojnë deri në përplasje, të cilat do të mund të ishin fatale për popullin tonë. Prandaj mendoj që ka ardhur deri edhe te çlirimi i Kosovës, por edhe deri te pavarësia e Kosovës. Pikërisht pse i kemi të i kaluar këto. Po, dhe pavarësia e Kosovës nuk do të mund vinte në asnjë formë pa luftën e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, që ka shënuar si datë, po që e kështu, po i referohem po 26 vjetorin, Ademin edhe Hamzën në Ball, edhe bashkë me Shaban Jasharin të atin e tyre, naturisht herojnë Shqiptar, herojnët e Kosovës. Ju keni qenë edhe në prekaz. Shpesh.